Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me emisionin Fakt Plus drejt për drejt këtu në Tribuna Channel. Njohësit e çështjeve të integrimeve evropiane thonë se deklaratat e kandidatëve për kryeministër se liberalizimi i vizave do të ndodhë pas 3 muajve nga ardhja në pushtet janë jo serioze. Sipas tyre, partitë politike më së paku duhet marrë seriozisht në kohë fushate. Kandidatët për kryeministër që garojnë në zgjedhjet e 11 qershorit kanë filluar me premtime megalomane duke filluar nga heqja e vizave me Bashkimin Evropian në 3 muaj pasi që të vinë në krye të qeverisë. Një premtim të tillë njohësit e çështjeve ndërkombëtare dhe të integrimeve evropiane e cilësojnë si jo të realizueshëm në afat 3 mujor. Fillimisht ne do të ndjekim një historie të përgatitur nga kolegët nga desku i lajmeve. Më pas do rikthehemi në studio kur për koalicionet qeverisjen e kaluar listat e për zgjedhjet e 11 qershorit ne do të flasim me kandidatën e AKR-s për deputete në kuvendin e Kosovës Mirlinda Gashi. Fillimisht më lejonit ju informoj se për shkak të kushteve që kanë vënë partitë politike për pjesëmarrje në debate deri më 31 maj, do tjetë kjo gjendje që balafacimi mes kandidatve do tjetë pak më i vështirë për shkak se cilja parti ka vënë kushtet e tyre për pjesëmarrje në debate. Fillimisht ndjekim kronikën e më pas rikthehemi në studio me intervistën. Partitë politike garën e si vjetë me zgjedhore do të fillojnë në shumicë me kandidatet e ri për deputet. Dy subjektet me të mëdha politike, PDK-s dhe LDK-s, në këto zgjedhje do t'i mungojnë disa nga figurat e vjetra, dhe kjo mund të ndikoj që një pjesë elektoratit të ju humbet. Zëdhënës i LDK-s, Arban Arbrashi, tha se aderimet e reja japin vlerë të shtuar LDK-s me bagazhin e tyre profesional. Kemi të bëjmë edhe me një proces dhe temi tani të kushzuar, sepse ne kemi hyrë në koalicione parazgjedhore me disa subjekte politike, kemi duke folë për Aliancën Kosova e Re, Alternativën dhe Levizjen për Drejtësi, dhe më thonë ku është kur lista originale e LDK-s që ka qenë 110 merë, tani është ra ma poshtë, dhe kjo ka imponu gjithashtu edhe balansit gjinor, pra da jemi ardhë në konkludim këshilli përgjithshëm me një listë e cila po mendojmë që është konkurruese dhe listë fituese. Pa tjetër se ne kemi respekt për gjithë ata që kanë kontribu dhe ka forma tjera të angazhimit në politikë dhe për gjithë ata. Kurse Albolena Azion nga Levizja Vetëvendosje, deklaroj se njerëzit e rritë të cilet ju kanë bashkëngjitur këti subjekti politik për të garuar në listën e deputetve, kanë ardhën nësoj të programit të soj dhe jo të pazareve politike. Ardhja e këtyre njerëzve në Levizjen Vetëvendosje është një vlerë e shtuar e Levizjes dhe natyrisht e fuqizon edhe më tutje Levizjen Vetëvendosje. Pra, lista e Levizjes Vetëvendosje është lista më e mira që ka mundur me pasë ndo njëherë një subjekt dhe e njëta përmban njerëz të cilët kanë gudim, që kanë dije, vullnet dhe të gjitha virtyte tjera që mund t'i ketë një kandidat. Albert Krasniqi nga KDI deklaroj se partitë politike sjellin figurat të reja në subjektet e tyre, në mënyrë që ta përmirësojnë imazhin e tyre për para ndërkombëtarve. Potencialisht votuesit, edhe nëse nuk i votojnë këta kandidat, mund të zgjedhin të votojnë për subjektin politik, pavarësisht pra nëse nuk zgjedhët ose jo kandidati. Me gjithat, shumë prej këtyre njerëzve cilët janë matë vjetër në subjektet politike, janë në avantaj më të madhë, për shkak se kanë një rjetë të njerëzve, kanë një bazë të votuizve, dhe bëse që këta prapë do t'jenë më të votuar sësa këto figurat e reja cilat rishta zdiju kanë bashkangjitë partive politike. Kujtojmë se partit politike para zgjedhjeve gjithnjë marrin figurat e reja për të synuar rritjen e elektoratit të tyre. Me mua në studio është kandidatja e AKR-s për deputete në kuvendin e Kosovës Mirlinda Gashi, një herësh edhe kryetare e forumit të gruas të kësaj partije. Mirë se vini. Mirë se ju gjeta, pranvera. Faleminderit për ftesën. Po nisim direkt me listat e certifikuara nga KQZ-ja tashmë së fundi. E kemi parë se në shumë parti politike ka pasur paknaci brenda partive në lidhje me këto lista, formulimin e tyre. A ka pasur paknaci brenda AKR-s?
Sa i përket listave, e kuptueshme, tani më që kemi lidhur koalicion, do të thotë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, ajo listë vetë është ngushtuar, për shkak se nuk është më ajo që ka qenë. Mirë po, pak nacit, sa do që jem, prapë se prapë pranohet ajo që AKR-ja synon për me vazhdu edhe me ndiku në jetën politike në Kosovë. Për këtë edhe gjithë të tjerët janë, do thotë, e kam pranu këtë fakt edhe një kësisht presidenti Pacolli e gjithmonë e thekson e rrethekson, po e theme edhe unë tani që kjo që është tani, do thotë, kandidatët të cilët janë në listat zgjedhore, sidomos prej AKR-s, janë kandidatë të përzgjedhur që ka bërë, do thotë, presidenti dhe është munduar që të bëjë më të mirë në mundshme që se cili të përfaqësoj një lëmit të caktuar që nesën bas nesër të kemi kualitet mbrenda për mbrenda Parlamentit të Republikës Kosovës. Por sa është përfshirë gruaja mbrenda listave? Gruaja është përfshirë, do thotë, kemi një 7 kandidate edhe ndërto, do thotë, kemi të sferave të ndryshme, të lëmijëve të ndryshme, dhe përfshirja është e kënaqshme, mirë po, pranverë, duke qenë edhe kryetare forumit të gruas, them të drejtën që kur nuk kënaqem me këtë që do thotë jepet në Kosovë, për shkak se gruaja duhet ta zë vendin e merituar. Unë them drejtën kur flasë dhe kur të takohemi edhe me kryetarët e forumeve të gruas, mrenda AKR-s gjithmonë themi që ndoshta do të jemi ne të parat që do ta bëjmë një nizëm të caktuar që ta heqim edhe kuotën e 30% në Parlamentin e Kosovës, sepse Kosova ka nevojë për kuadro, ka nevojë për gra, vajza të reja, të zonja, të cilat e duan vendin edhe të cilat punojnë dhe janë në shërbim të qytetarit të Republikës Kosovës. Kështu që me këtë ne kemi bërë një nism, do thot një hap shumë të mirë, edhe mbetet të vazhdo tutje. Femra është përfaqësuar edhe në kryesinë e AKR-s me numër shumë të mirë, mirë po ne tani më edhim, kemi edhe zëvendës presidenti në mrenda për mrenda AKR-s, gjithë që partit tjera nuk kanë një zëvendës presidenti. Besim, mira nuk ka fund, kështu që dita ditës e shojmë edhe bëjmë atë që kërkohet. Tash më edhim se janë zyrtarizuar koalicionet, cilat shkojnë në zgjedhjet e 11 qershorit. Por u përfal shumë para lidhjes e këtyre koalicioneve për një koalicion të mundshëm mes AKR-s, PDK-s dhe AK-s. Dy partit tash më janë deklaruar, por nga AKR-ja nuk kemi një qëndrim. Koalicioni që është për folur, do thëtë, ne gjithmonë kemi qenë atë që jemi thiru në atë që të kemi një koalicion, në qofë se lidhim një marveshje koalicioni, ta kemi në, do thëtë, me parime, të jetë koalicion që diskutohen edhe detajet e fundit, mos të kemi vetëm ad hoc koalicion, apo në koalicion të minutit të fundit, dhe këtë kemi arritur me Lidhjen Demokratike të Kosovës, sepse AKR-ja ka qenë në bisedime, të thotë që një ko, me Lidhjen Demokratike të Kosovës, dhe një gjë është arritur tamam me ko, në kohën kur edhe qytetari ka pritur një ndryshim drejt zgjedhjeve të 11 qershorit. Derisa po flasim për parime, në çka nuk janë pajtuar partit për një koalicion të mundshëm? Partit, këto kanë qenë, do thot, e para punës bisedime që kanë qenë pikës e pari në mes të presidentit e AKR-s, zotri Begjet Pacollit, dhe një kësisht edhe pjesës tjetër, mirë po kanë qenë, ne e dim që AKR-ja gjithmonë është e fokusuar dhe përqendruar në zhvillim ekonomik. Dhe një gjë e tillë me një, do thot, me një klasë politike të treguar deri më tani, edhe të sprovuar, do thot, në Kosovë, nuk mendohet që do të ishte e rrugës të lidhim një koalicion fundit me ata, të cilët deri më tani kanë qenë pothuajse në qeveri, do thot, edhe nuk garantojnë që një gjë e tillë apo një ndryshim ekonomik në të ardhmen do të ndodhë. Kështu që kjo është pasi e rrugës dhe e drejtë që një gjë të tillë të ndodh me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe po vazhdojmë tutje. Megjithatë, Lidhja Demokratike ka qenë në koalicion me Partinë Demokratike dhe kanë qeverisur vendin. Po, vetëm se mos të harrojmë pranvera që vitet këto, do thotë këto vitet e fundit të qeverisjes, pikërisht nga Lidhja Demokratike në koalicion me PDK-n, nuk kanë qenë edhe vite që nuk ka pasur zhvillim ose ndryshim. Mirë po, gjërat nuk ndryshohen brenda një viti, gjërat nuk ndryshohen brenda dy viteve pranverë. Ne duhet të fillojmë, do thotë të zhdashur ndoshta të bëjmë hapin shumë më përpara, shumë vite më përpara. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe qytetari i Republikës Kosovës e ka të drejtën edhe mundësinë që në zgjedhjet e 11 qershorit ta bëjë këtë ndryshim. Do thotë ta bëjë hapin e parë që të ndryshojë diçka në aspektin e përgjithshëm, sepse tani më që do thotë jemi shteti pavarur edhe mendojmë që të garojmë me shtetet tjera të rajonit dhe të Evropës. Pse jo? Mirë po me një gjë të tillë, me një realitet të tillë, nuk mund të ndodhë një gjë e tillë.
Deri sa po flasim për koalicionin PDK-LDK, që ka qërë verisur deri më tani, në përgjithësi flasim për qeverisjen që po e lëm tash pas. Si e vlerëson Agoroja këtë qeverisje? Qeverisja që po e lëm pas, dihet. Do thot, krejt rezultati u tregu në fond. Të prishësh një marveshje koalicioni në mes të dy partive politike, në do thot para përfundimit të mandatit, kjo gjë ndodh jo për interes përgjithshëm, mirë po për interes të ngushtë një grupi të caktuar të njerëzve. Në fillim kur kanë lidhur një marrëveshje koalicioni, ata kanë pasur besoj parimet për të cilën kanë lidhur këtë koalicion. Në rastin e tillë ne jemi dëshmitar jemi dëshmitar që qeveria edhe parlamenti i Kosovës se sa punë ka bërë gjatë këtyne, do të thotë gjatë këtij mandati. Dhe urojmë që një gjë e tillë të mos ndodhë në të ardhmen, shkak se krejt këtë e vuan dhe e bart mbi supe qytetari i Republikës Kosovës. Ne nuk duhet harojmë, sepse fundi-fundit të qenurit politikan nuk do të thotë të kesh popullin në shërbimin tënd. Jo, ne jemi politika, mirë po, ne duhet jemi në shërbim të popullit. Qeverisja kaluar ka treguar do të rezultat dhe urojmë që edhe partitë politike të jenë vedisuar, sidomos bloqet tani më. Bloku AKR, LDK edhe alternativa uroj që të kenë pikë së parë synimin e parë të qëllim kryesor qytetarin e Kosovës dhe të kenë zhvillimin ekonomik gjë për të cilën qytetari vuan. Ky koalicion PDK-LDK u përball më së shumti me dy marrëveshje të mëdha, për demarkacioni dhe asociacioni komunave me shumicë serbe. Por, si do e zgjidh këtë problem nëse AKR së bashku me LDK-n dhe alternativën merë qeverisjen e vendit? Ne, pranverë, besoj që edhe në, do thot, në debatit e kaluara e kemi potensuar zakonisht, do thot, gjithmonë, që AKR-ja është që çështja e demarkacionit të shkojnë në arbitrash. Dhe mos të humbim kohë. Të humbësh 2 vite kohë, po thuajse, për dy tema të tilla dhe mos të fokusohesh në tema të tjera të cilat e preokupojnë qytetarin e Kosovës, disi sikur është e tepërt. Apo disi sikur duam vetëm ne personalisht të përfitojmë dhe qytetarin ta lëmë në atë mjegullën që çfarë po ndodh realisht. Është gjë e qartë, le të shkojnë në arbitrazh dhe pastaj gjërat dalin pa si duhet. Në fillim të emisionit e përmenda se njohësit e integrimeve thonë se për 3 muaj është e pamundur që të përmbyllët procesi i demarkacionit, gjë të cilën kandidatët për kryeministër po e thonë vazhdimisht në vizitat e tyre që tashmë kanë filluar. Prej LDK-s, AKR-s dhe alternativës, cila është ajo zgjatja kur do të pritej përfundimi këtij procesi? Përfundimi këtij procesi pritet në momentin kur ne i përfundojmë punët të shtëpisë tonë. Do thotë kur i përfundojmë punët dhe obligimet që i kemi ndaj shtetit tonë. Evropa normal është e hapur për të gjitha shtetet të cilat kanë qetësi dhe kanë stabilitet, edhe kanë zhvillim ekonomik. Ne e dim, jemi dëshmitar të kohës që shumë të ri nga Republika e Kosovës kanë ikur, kanë lënë Kosovën për shkak të kushteve të këqija, do thotë të kushteve të rënda ekonomike. Një gjë e tillë nuk e di tani, nuk mund të thotë nuk e kam marrë informacionin se kush e ka thënë këtë premtim që brenda 3 muajsh do të bëhet një gjë e tillë. Mirë po për mendimin tim është se do thotë është absurde që një gjë e tillë të premtohet. Edhe tjetra mos të habitemi, edhe në atë që qytetari i Kosovës tani më pak a shumë edhe ka kuptuar këtë punën e premtimeve. Për shkak se është ngopur me premtime, edhe tani qytetari i Republikës Kosovës dëshiron diçka konkrete. Dëshiron punë dhe më pak fjalë. Flasim pak për koalicionet e mundshme që mund të ndodhin pas zgjedhjeve të 11 qershorit, nëse nuk kemi një koalicion fitues dhe cilat do të ishin ato koalicionet e mundshme, apo jashtoni ju ndonjë koalicion me ndonjë parti tjetër? Tani më pranverë, ne kemi do thotë do t'i futemi garës si koalicion, AKR-LDK dhe alternativa, dhe domosdoshmërisht ne do të fitojmë. Do thotë ne do të jemi fituesit, që pastaj mbas zgjedhjeve do ta shohim. E rëndësishme është që ne si grup politik, do thotë mos kemi synimet tona personale, mirë po të shohim do thotë qëllimet e përgjithshme dhe me këtë mbas zgjedhjeve të ulemi edhe të shohim të gjejmë zgjidhjen më të mirë të mundshme. Ndoshta zgjidhja më e mirë e mundshme do të ishte që Partia Demokratike e Kosovës në këtë rast koalicionit të cilin e kanë lidhur, ta merr paksa pushim dhe të reformohen dhe të shohin se kanë qenë gabim
kur kanë menduar që grupet e mbrendshme janë shumë më të rëndësishme se sa qytetari i Republikës Kosovës. Dhe në këtë rast, pse jo, pastaj kur të forcohen, garojmë edhe gara me forca të thotë me kualitete shumë e lëvërdishme edhe për qytetarin e Republikës Kosovës. Jemi dëshmitar se këto ditë po na përcjellin procese kogja të vështira, kalime, adirime, por apo bëhen pazare politike? Në aspektin e përgjithshëm. Besoj që secili që bën një adirim të tillë, do thotë se pari duhet ta ndjejë atë që e bën atë adirim, për shkak se partitë politike do thotë ne si AKR, ne e dim që edhe gjithë e din që ne jemi parti liberale, edhe duhet ta ndjejë dhe duhet me qenë njeriu liberal në shpirt, dhe ta doj punën nikosisht këtë vullnet të punoj për do thotë për vendin ton. Adirimin përgjithësi un nuk jam edhe shumë adhuruese e adirimeve, mirë po në momentin që një person, një zyrtar i lart apo një gjë e tillë ndodh, besoj që e kupton njeriu që rruga është e gabueshme aty ku është dhe dëshiron që ta ndjek rrugën e duhur. Kemi pas edhe ne si Aleancë Kosova e Re adirime të shumta, edhe që dita ditës qytetarë të shumët njerëz me vlera, po i bashkëngjitën rrugtimi tonë si liberal dhe njerëz që duan vendin e vetë. Ndërka që për gjithë qytetarët, çka mund të ndryshoj pas zgjedhjeve të 11 qershorit nëse LDK AKR alternativa vjen në pushtet? Për qytetarin do të ndryshoj. Ne nuk mund të, do të thotë nuk mund të themi që brenda 24 orësh do të bëhem mrekulli, sepse nuk e kemi shkopin magjik. Mirë po, ajo që është e rëndësishme është që të fillohet mbar. Do të thotë fillohet hapi i parë tani. Të gjithë e dimë, do të thotë që edhe LDK, edhe AKR, qëllim edhe parim kryesor prioritet e kanë zhvillimin ekonomik. Njëkësisht duhet të shohim edhe në, do thot, në këndin tjetër për cilin edhe unë jam përgjithse pak a shumë si kryetare forumit të gruas mrenda Aleancës Kosova e Re, që të kemi emancipim të gjinisë femrore, të do thot, të ndihmojmë edhe të krijojmë mundësi edhe për gjinin femrore. Ne jemi dëshmitar të asaj edhe gjithmonë po e shohim çdo ditë se në çfarë gjendje janë, do të thotë, gjinia femrore, se sa të diskriminuara janë, dhe me këtë, do të thotë, do të punohet intenzivisht. Që të shkojmë, do të thotë, në dimensionet të ndryshme dhe të përfshijen të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Tashmë i kemi të nominuar tre kandidat, dy nga koalicionet që janë bërë dhe vetëvendosje që garon e vetme në këto zgjedhje. Tre kandidat për kryeministër, si e sheh koalicioni juaj konkurencën nga një koalicion dhe nga një parti që shkon e vetme? Them drejtën, koalicioni jonë e shë vetën në pozitë kogja të mirë, kogja të lakmueshme, shkak se janë bërë bashkë, do thotë, dy partitë të cilat, sidomos, kur flasim këtë rast për Aleancën Kosova e Re, ne tani më kemi dalë nga strukturimi i mbrendshëm i partisë tonë. Kështu që të paktën njerëzit, qytetarët e Kosovës, kanë qenë afër zyrtarëve apo personave kyç të partisë tonë, dhe ata janë të bindur që një ndryshim do të ndodhë. Kështu që ne si koalicion, së bashku me LDK-n, ndihemi mirë dhe presim fitoren. Por, cili është vlerësimi për dy kandidatët e tjera, Mosha Radina e Albin Kurti? Për të dy, do thot kam, do thot gëzoj respekt edhe për zotri Ramush Aradinaj edhe për zotri Albin Kurtin. Me të dy, do thot kemi pasur takime edhe më përpara në kohën kur unë kam, do thot jam marrë me projekte me studentët ndërkombëtar. Mirë po që në këtë rast, do të shohim të bëjmë më të mirën e mundshme mbas zgjedhjeve të 11 qershorit. Pse jo, cili do që e meriton në këtë rast, ta marri pozitën e kryeministrit. Në këtë rast, di që kryeministri do t'i takojë koalicionit tonë, kështu që të shohim pastaj hapa tjerë. Dhe për fund do doja t'ju pyesja për pjesëmarrjen e diasporës në këto zgjedhje. Ajo që është shumë e rëndësishme është pjesëmarrja e tyre, por KQZ normalisht se ka respektuar ligjin i cili është në fuqi dhe kjo është e pamundur. A keni bërë ju diçka në këtë drejtim? Po, sa i përket diasporës, neve kemi marrë informacione sa i do thot nga KQZ-ja, i kemi dërguar grupet të cilat jetojnë në vendet ndryshme të Evropës, edhe kemi dërguar kontaktet të KQZ-ja që të pajisen pastaj me fletë votim edhe të përfundohet procedura e përgjithshme. Mirë po, fatmirësisht, sa po e shoh vullnetin e diasporës, do të ketë ardhje të shumta të qytetarëve tonë që jetojnë në për diasporë, edhe besoj që si zakonisht edhe gjithmonë kjo është pa që diaspora ka qenë gjithmonë në momentet kyqe që e ka ndihmu Kosovën edhe qytetarin e Kosovës, qoftë financiarisht, mirë po në këtë rast ndihma më e madhe do dhije përmes votës së tyre.
Por sa është rreziku për manipulim të votave? Në këtë jemi duke punuar shumë, për shkak se do të jemi duke u mobilizuar dhe duke punuar intenzivisht si me vëzhguesit, ashtu edhe me komisionerët, dhe do të bëhem përgatitjet e duhura që një gjë e tillë të mos ndodh. Urojmë që edhe do të komunitetin ndërkombëtar që është në Kosovë ta bëj monitorimin e përpikt dhe të plot të zgjedhjeve të 19 qershorit. Ne fundi-fundit duhet me qenë edhe vetë si qytetarë të Republikës Kosovës, ata të cilët ngrehim zërin edhe shohim e nxjerrim në pah një keq trajtim apo fundi-fundit një keq përdorim të votës tonë, duhet të jemi ne ata të cilët e mbrojmë votën tonë. Kështu që urojmë dhe besoj shumë që do të ketë masa të rrepta gjatë ditëve, do të thotë ditës kur do të jenë në zgjedhjet me 19 qershor. Unë ju falenderoj shumë për kohën që gjetët të vinit në Fakt Plus. Faleminderit shumë pranverë, uroj të shihemi së shpejti. Gjithat mirat. Faleminderit shikues të nderuar për vëmendjen tuaj. Ju edhe më tej vazhdoni të qëndroni me programet që ju ofron Tribuna Channel. Pas pak ju pret pasdit në Tribun. Me mirë jetën, miru pafshim.